Mirë prëma dhe mirë se u gjeta. Mishat larmet mirë se erdhët. Sot, në këtë fillim jave, fund muaj, fillimi një jave që mbaron me muajin tjetër. Ape, ape. Jo, jo. Ja, pun, t'lutem. Ape se ka stile po rria ashtu, ha. Pse më më nga bolova dhe më barkë sa ty jam. Edhe ti. E ka marrë me pak yrysh kjo pushtet i ri. Mirë e ka bërë. Për ca gjëra ka bërë mirë. Duhesh e kjo. Se populli shkret këtë do lëvizje. Shtet më, shtet, do shtet më. Apo, s'ka pa, e do, pra, e do, po. Si fillim knaqet me këto... Lëvizjet. Shfaqet. Tronditjet. Pa, shtu. Pam, kishin nxjerr foto, mikë, spitali, më... Shqyqyr që erdhen këta mbushtet si të shifnin mint. Shumë mirë. Se si kemi nxjerr ne hiqë të faktikisht. Mi pa këta e nxurë me celular të veta, se ne mund të kishim bëdhe me Photoshop mint. Po, ka shumë. Ta e kishim me aparatet e veta. Tani, si që thot kolegja me shumë të drejt, do shtetë shqiptari. Dhe që të bëjt shtet, besoj shumë kur i dha votën 23 qershor, këtyre që janë sot në pushtet. Po si që janë ca isharete, që ne na bëjmë të kuptojmë të kundërtën. Çfarë ka ndodhur si shembull? Del ministri i shëndetësisë thotë, do i rrafshojmë të gjithë ndërtimet tek spitali. Ne na u bë zemra mal me thënë drejtën, se sigur e kanë zënë atë si vend. Kur thotë, me dhe pa leje. Tani, nëse do bëhet shtet, do të prishin ato pa leje, dhe këto me leje, janë me leje, vë. Ose, ndërkohë që i prish lejen e tjera, paret atyre, ja pagun ai që ja ka dhën lejen, plus që e paguan dhe me, që quhet? O, bo, bo. Po, po, tjetër. E që të lirisa, dhe po, aty... ai që lirie, konfiskim pasurie. Po, sepse, në qofë se e ka vepruar kundër ligjeve që e ka dhën atë leje, le ta paguaj me çdo lloj forme. Qëse është brenda ligjeve, atëherë nuk duhet të prishet. Atëherë, nëse është brenda ligjeve dhe ky shtet thot që po bën shtet, duhet të respektoj ligjet. Çfarë ndodh? Te këto që janë me leja, kishin marrë leje 5 vjeçare për ndërtuar brenda spitalit shërbime të ndryshme. Kanë një vit e gjysmë që punojnë. Ditën e prindi shkon letra. Shëmbet për arsye migrimi. Apo ja, bravo. Mirë, sot honën vap energjik shteti me policë me gjithë dhe shemim. Po prit më rëbur se kemi investuar, kemi bo këtë. Jo, do shemet. Mm. Po legët do thonë ju, se do thonë ju mund t'i paguaj spitali këta. Po ta është për kompensim. Po me qëfarë, se në spital supa është. Ose t'i thonë atyre, kur t'vini, të shtroli, mere dhe i zarf me vete. Po. Jo për mjeku, ne s'dum, po i dun ata që i kena hynë hak. Duhet me i kompensu. Ne shkom dhe pyto, mërë, qa me ndër shteti po bëni këshu, duke shkelur kontrata, ligje, kontrata është kontrat. 1000 vjet, tapite turgut, po bëjnë ajër sot. Po, e vërtet. Me tapit e turgut morën njerëzit gjëra. Qofse kanë nënshkruar me kontratë. Mi vjen negativo. Shumë bile. Ah, pra. I vjen shumë keq. Shkuam më herët në vërdall në për spital, drejtorisha nuk e gjeta, po ta gjejmë nesër se mali me mal spiqet. Po, njeriu. Ne kena gjetur drejtorët, edhe kena çuar edhe pajisjet për katse që punojnë. Jo, më drejtoreshën e nderuar. Sa na kanë thënë që është e nderuar, ne se dim. Me të thënë, me të një qumë. Po, qofse ka nisur kështu, rëmbam, diri t'i bjem, shke ligjet, e diskutojmë. Ha, që bëmë sot, aty dhe në Ministri të Shëndetësisë. Për qëto prevencion dhe media, për Ministri të Shëndetësisë. Si, nuk ka si lojë kontakte me drejtoresh, nuk mund të flasin. Të marrin vetë e Ministri të Shëndetësisë, pas të e vinë këtu. Po kjo urdhër ka dalë nga drejtoresha. Jo, jo, ky urdhër që të prishet në testa pa u paraqitur. Kush i paguan ata? Nga Ministria e Ekonomisë. Nga Ministria e Ekonomisë që të prishen gjithë ndërtimet. Ka kontratë, s'ka kontratë, prishen. Nuk merret parasysh asgjë. Nga Ministria e Ekonomisë. Kurse për një intervistë me drejtoreshën do të flasim te Ministria e Shëndetësisë. Ja pra miq, folëm me zëvendësen për shtypet, cila na tha për çdo lloj informacioni duhet të shkojmë te Ministria e Shëndetësisë, të bisedojmë, të shtrojmë çështjen dhe më pas mund vim këtu të marrim një prononcim nga drejtoresha e QSUP-s. Kemi ardhur këtu te Ministria e Shëndetësisë, ashtu siç na tha zëvendësja për shtyp e QSUP-s. Pra, duhet të marrim lejet e Ministria e Shëndetësisë. Më vonë mund të marrim një intervistë nga drejtoresha e spitalit. Pra, e QSUP-s, ty mbrëmë dhe të kërkojmë informacion. Ja
provojmë të komunikojmë në telefon me zëvendësin për shtyp të Ministrisë së Shëndetësisë, që është hera e tretë që e marrin telefon dhe nuk përgjigjet. Folëm me recepcionin, edhe në Zoom nuk përgjigjen. Provuam nga recepcioni të komunikoni me zëvendësin për shtyp të Ministrisë së Shëndetësisë. Provuam ta merrnim edhe në celular, nuk u përgjigj. Domani. Nesër thot. Tani edhe një herë o miq, po ju them përpara se do të vonë më mbrapa. E morën me shpatë, filluan të heqin policë të tjerë. Filluan të gjithë, sa mirë ja bon. Se të kapë të policë, shumë mirë ja bon, se ishin trash policë. Shumë mirë. Jo, për policët, jo. A, jo, që thonë, jo, po popullë, që thonë. Kishtë një tjetë që thaë për policët? Po heqin, pa ti heqin shumë mirë se militant. Po, kanë kontratë njerëzit me shtetë. Po, shumë mirë t'ja bojnë. Shumë, pasaj kur... Pasaj na dhem këtu, mrapa. Se, qafa vrima s'ka, po të dhem. Vrim kriohet. Ah, bravo. Kështu që kjo është ideja, çfarë shteti po bëjnë, Europian, kur i merë kontrata dhe i anulon. Kontrata është ligjë, është ligjë. Në kapitalizm, në komunizm, edhe në komunizm ishin kontratat ligjë. Vazhdojmë me të njëjtën logjikë, para të sa ditësh, më saktë ditën e enjte ose të premte, kemi patur rastin e një zotrie, i cili do shtetin. Dhe këti shteti ka kërkuar të shtojë një katë. Në shpinë e ti? Në shpinë e vetë, edhe qarë kam bërë shumë kate, ky do të shtoj vetëm një. I kam thonë, ti e ke për kërkesën, vla, mirë. Ja zëk qoftë i erë, se gjithë dy njaja është duke ndërtu pa leje, ti kërkon leje. A i qoftë, me thonë të vërtetën, a ka bërë për shtypje. Por i thonë, qoftë se ke për shkresën, dhe ishe në datë 27 gusht, dhe 27 shtator nuk të vjen përgjigja, në bas të ligjit, ti fillon ndërtimin. Ta ndjekin përgjigjen? Kemi ardhur këtu te bashkia e madhe me zotin Teki, mbasi biseduam me kryetarin e njësisë numër 8, zotin Arben Qafaj, i cili na tha se hapi i parë për zgjidhjen e çështjes së zotit Teki është të shikojmë tek zyra urbanistikës se a e ka PDV-n, zona ku Teki u ka shpinë dhe kërkon që të ndërtoj, pra të bëj katin e dytë. Do hyni Teki të pyesni se po. A e keni PDV-n? Po. Okay. Se ne sa po erdhëm nga njësia nr. 8 ku kryetari, i tha që shkote urbanistika dhe në bashki dhe mund të marrë shtë informacion, shdo qytetar mund të ketë. Po vende pëndori poshte, brejnë në sëmë. Vende në poshte, më dojnë detari, dhe dhe të mirë i ka. A dhe ki, që farë ju thanë? Përgjigja ishe nga anët e drejtoreshës, Granita, që ditë në hënë, bëndë të sigur nuk njifte, kur do të jemi ka 2 vjetë, edhe e fundit ka qenë korik, ka në të përgjigje që janë këmë. Ditë dhe hënë, në orën të mëdhjet dhe në dy, nga mbrapa, është takimi me në gjene, juristët e që kanë këto vetë. Atere, zotit e ki, ju thanë që duhet... Përgjigja e inspektorit të bashkisë madhe, ishte me që unë ka bërë ri kërkes tjetër, me që këto pretendojnë, me datë 27, nuk ishte dalë plani rregullues të Tiranës, dhe afati imi parë, dhe më që kësha bërë në korik dhe në gusht, ishte me 26-27. Me 27 dollën dokumentat që plani rregullues të Tiranës u miratua. Atere unë bërë një kërkes tjetër. Se ju nuk merrni një përgjigje deri në datën 28, çfarë do bëni? Qoftë sipas ligjit, nëse brenda 3 ditëve nuk kthejnë përgjigje, dhe sipas zotnisë që ishte këtu, inspektorit. Inspektorit unë quhem, domethënë këto kanë anëheqje dhe unë quhem për të vazhduar punën. Do vazhdoni të ndërtoni? Do vazhdojnë ndërtimin. Kjo është ligji. Nëse këto nuk kthejnë përgjigje deri në datën 30. Dhe kjo zonë ka DPV-n apo nuk? Kjo zonë ka DPV-n? Sepse është miratuar, po të shohim çfarë do nxjerrin tash. Kjo ishte situata, miq të nderuar. Datë 27 duhet të ishte finalja. 28, 29, 30. Ka tjetër bingo në sallë? Nuk ishte. Sot datë 30, zoti Teki nuk i ka ardhur përgjigja. Për këtë arsye, zoti Teki duhet të marrë ustallarët dhe ta ndërtojë. Quhet e miratuar leja ti. Jo, më vëlla. Po e keqja këtij vendi ka ardhur nga ata që besojnë në shtet. Një prej tyre. Kanë bërë zezë. Urdhro. Është edhe tek ju. Shqipëria, populli tot, fati,
Po, un po them, Shqipëria i përket guximtarve. Na shine. Jo. Ligji është shteti, ligji është pikur për fukarenjtë dhe butallinjtë. Tamam. Ne as ashtu nuk mund të jemi. Ne edhe ashtu dhe ashtu, po nese. Sot datë 30 shkojmë tek Zoti Teki. I tham, "Ha vlla, çfarë më ke?" Shteti tha, "Ligji, ta ndjekim." Sot është data 30 shtator dhe ju Zoti Teki sot duhet të merrnit një përgjigje. E keni marrë përgjigjen? Deri në këtë orë që po flasim ora është 3 e çajek, si mat ligjit, që ka post, mua nuk më ka ardhur asnjë përgjigje as në shtëpi, as në bashki, mbrapa. Në orën 12 deri 1 duhet të shkojmë në bashki. Shkova nuk kishte përgjigje. Për as po, as jo. Kjo të më tregon që unë dhe njerëzit që kam deklaruar që unë jam në rregull. Me 45 ditë e leje ndërtimit, se u bën 27 korrish, 30 shtator, u thon 2 muaj. Tashi unë me gjim në mënyrë qytetare nuk kam arritur dot asnjë qëllim, asnjë gjë, domun janë gjithë gënjeshtra, po mundohem me mënyrë shoqënore mos takoj, më ka dhënë shpresë, mos takoj një zyrtar të lartë bashkisë dhe kjo do të jetë fundit. Nëse nuk e arrit dot dhe këtë, atëherë unë ftoj të gjithë televizorët. Një ditë para se të filloj punimet, unë do të filloj punimet, sepse jam në shtëpinë time. Nuk ka perëndia Zot që më ndalon. Se shtëpinë tënde, me gjithë dokumentat, me gjitha mos vetëm Shqipëri e ndodh kjo punë. Dhe në fund do të them gjë se tash ndoshta bën vetë veten. Unë këtë shtet që ka kërkuar dhe maksimumi maksimumit, një dhomë që më duhet patjetër për fëmijë, sepse ai do studion e vet. Nuk dua që të lëndoj dikë. Po e që kam me autizm fëmin, me të adisit që kërë kërënë i fëmin. Të pak të ndoj një dhomë për studin e vetë. Po qëfar duhet të ndërtoj? Qëfar duhet të ketë ajo dhomë? Ajo dhomë duhet të ketë gjitha që, gjithë terapit që i duhet fëmis. Të gjitha që do vi të susja vetë. Dhe ju kërkoni të bëjt një dhomë urgentisht? Urgentisht, urgentisht për tira nuk për mjabit. Pak të mjabit dhomë për fëmin. Në shpirë time nuk mjabit, nuk ditë që të them. Kush ta shohi, kush dëgjoi, kush ashtu të vej kokën durrën kokë sepse është llatar. Llatar për një të kesh një fëmijë me autizëm dhe sorollade ashtu. Dakor. Nga Gjani bëj thirrje nëse e shikon dhe Zoti Ilir Berisha që është e disponuar për të punuar autizmin. Prandaj nga ky televizor ju i nderuar, nëse e shikon të emision, le të ndërhyj për atë fëmijë. Dakor Zoti. Faleminderit. Boj mërë sotri, boj mërë tullun laqin e ke lehen me vete në gjep. Se përmëndi Zojnë Berisha, Zoti Berisha ke miratuar si liqë. E fut kërkesën. Nuk të miratohet, brënda të, do më thonë, nuk të këthejmë përgjigje për 30 ditë, laqin mistrin, ata që janë usta larkë. E ka legjitime këto punë. Kushe di sa palate do bëjnë këshu. Ata që janë usta larkë. Ata thonë inshallah nuk e bje mëndi, a i që këthejmë përgjigje. Me një syqore tjetrin të mbyllur. Na, ashtu, mirë. Ky është shteti, jo? Po pra thon. Ai shtet që e para punës i rrot shteti në vargun e një sër ndërtimesh pa leje, thot ti me leje. Po pra. Ne bëm sikurse dëgjuam. Ti ndërto, pra në një farë mënyrë ai do të bëjë një ndërtim pa leje, po këtë rat ligjëruar. Shumë të ligjshëm madje. Shteti nuk i kthen përgjigje, për këtë arsye ai mund të bëjë ndërtimin. Një. E dyta, shteti bie një letër, pavarësisht se janë hartuar kontrata e tjera tjera, do thot dilë se do të aprish. Është i frikshëm. I ndodhë dikuj që ne mund të kemi i natë, për shumë të themi, sa mirë po e aprishin filanit. Po, rasë zjarin fshat, larkë shpistime. Rasë shpitime, larkë prapanicës time, dhe më duket në këshu vjeke prapanicës, shpet. Hapet zjarin fshatit, se fryera e ndryshimit. Sa i ma dhje dhe ti. Po, më ndjek më, edhe i më të njësojnë ndjek. Një episod tjetër, miq nderuar. Këtu e gati 2 vjet më parë, ne shkojmë në një fshat që na than pim ujë nga pusi i naftës. Po. Pim ujë nga pusi është 90% e Tiranës. Po. Nga pusi i naftës. Pusi i naftës. Pish ujë, kjo është një çudi shumë e madhe. Kjo ndodhte në kall të mbrostarit të Fierit. Kjo është pasuri. Një përmbledhje të asaj periudhe. Let's
shikojeni vet ça uji kemi këtu. Me copa sere, me gaz të lëngshëm është brenda. Nuk pihet. Po kjo është pus nafte. Edhe detyrimisht në cilin sera, çfarë do gjeni? Për çfarë përdorni konkretisht këtë ujë? Për të pirë. Ne kemi rekomanduar banorët që mos ta përdorin për ujë të pishëm këtë. Është vetëm ujë për larje të ndryshme. Aty pimë, aty gatuajmë, aty lajmë i tërë. Se s'kemi kumbushin pjetër, ta blejmë nuk kemi mëzi. Ja, marrin tek ai pusi dhe, pusi blorës. Se bënë se s'bënë, i pimë në qkret. A të pini? A te, me serë pa serë pimë në qkret. Sa vjetë keni që e përdojnë atë ujë për pimë? Oh, po bëjnë 20 vjetu, më shumë. Është kryesisht një hidrokarbur që quhet kerozen, në qoftë se ai është prezente në ujë mbi normat e caktuara, dhe në qoftë se ato banorë do ta marrin për një kohë të gjatë, atëherë masanej hidrokarburët kanë njifën edhe vetit toksike të tyre, që janë shkaktimi i kancerve, si kancer të lëkurës, kancer të mushkërisë e tjerë. Tërë një njerëz janë bërë me karbur në gjak. Kjo ishte historia. Do me thonë që këta bashkë me ujnë për ditë marrin dhe kancerin për të kalimin poshtë. Pjesën tjetër e kanë atë, duan të bëjnë gjellën e bëjnë flambe. Do të me flak t'i ganë. E lëshon, e mbush me ujë atë dhe tak qak magun. Sa bukur është kuzhinë fantastike. Pa shumë. Do të kesh mjeshtëri, pa diskutim që të bëhet kjo. Një vide gjysëm më vonë, gati dy, shkuam pse. Ne erdi njëti mesaj. Shot datën. Sikur s'ko respondante. Po pra, sikur s'ishte atërshmja. Po. Shot vëndin mbrostarë. Njëjtë, po. Vete unë thë Arjana se dhe i njën njërzit. Dhe vajti ishe të shmalur me ata, një pjesë të atyre, jo vetëm i njëte, po edhe kishin dhën e marë me njëri tjetër. Konfidenca. Dhën e marë, ju të dashini, uaj, pa Arjana të ftyre parë, nuk e kam për njërzit, të për kisha për gomarin. Ka takuar të njëjtin gomar, të cilën ka takuar edhe para një vite gjysëm. Ky është i thatë zotit, ky është, apo a i është. Po mirë, a i uj me naftë e rriti e bërjaq. Se budala, gomar është a i? A i vetë dhe pinë për pelgje. Këta pinë ke pusi. Këta janë të detyruar, s'kanë faj. Nusi gomar i ka jetë në gjatë se normalisht i duhet. Do të shojmë që ka, edhe kanë zëvëndësuar me mjetë e motorike, po që do qoftë a i është në punë, shëndosh e mirë në të njëtin pozicion, në të njëtin detyrë. Ta ndjekim. Se ka shumë. Mishë të emisionit alarm, jemi rikëthyër edhe njerë në fshatin kalm të komunës mbrostar në Fier. Këtu për 20 vjetë me radhë mungon uj i pishëm. Sërish, fashdon që fshati të furnizohet për mes pusit e naftës, kundezim të qeles, dhe ja qëkojmë së bashku tubin i cilin zjer uj. Këtë është tubi, me ujë që del nga ky pus, i përshtatur nga një pus nafte, tashmë në pus ujë. Ne jemi takuar sërish bashkë në të njëtin vënd. Ju keni pasur një karosë të tjilë. Êshtë e njëta për këtë nërshuar? Njëta, kjo është. Kjo është? Po. Vi koha votave, dhe më duham votat. Bjema mua votëm, bjema mua na, si buham popri këtë. Sukur janë në ishë dhe zhululua në Afrika. Kërbi din dhe Hindostani, mira gjuta dhe Japani. Përse përket ujtë, jemi rikëthyër dhe njërë në fshatin duaj për të para, ka pas në një ndryshim apo jo? Ndryshimi njëjt i gjeshë, si para 2 vjetër, si para 20 vjetër, që gjendesh prapë, si që shifni. Këtu mushin tërë popli për pirje, për larje, për halë, tërë që ka.
gjonti nga shpia për shumë, se të pashë erdhe me motor, deri këtu karburant flas. Jemi lek benzin, një pagure benzin. E do një pagure benzin, a? Jemi lek. Dhe po me mjetë edhe duke drejtuar, ti i merë këto i që në shpi? Po mundesh? Mundesh. Ka qenë ç'është dhe ç'do të bëhet. Nuk ndryshon, nuk lu orat, je 12 saati. Uj, soj, votimet i soj. Po mirë, se mi që jemi tek votimet, po nuk mësoj ky popull për shembull që duhet të para votimeve gjithmonë t'i japësh zgjidhjeve problemeve të tua? Po kam mësuar. Duke kërcënuar me vot? Kam mësuar dhe politikanët se si të gënjejnë pas. Me ta mush menjen. Po mirë. Me të mush dhe bidonin. Ç'ose jemi kështu? S'kam ç'a them publicitet. Në këtë pjesë të dytë emisione të lajmë dhe të fundit. Kështu është kur gjithmonë futemi në të njëjtin orar, edhe duhet patjetër të thonë të njëjtat gjëra, kolegu pastaj. Po, a thot gjëra të tjera. Po të vetën. Ndryshe nga skaleta. Mirë. Po. Do të bërhallet tuaj e kemi, për ato po mundohemi. Para ca ditë. Edhe shqyr që kanë halle faktikisht, pavarësisht. Po halle mos ju lënë zoti. Halle nga këto, jo kanale, jo ujra. Se ju marrin syrin e keq, jeni mirë në shtëpi, mbyllit derën e shtëpisë, keni ata fëmijë, ata prindër, ata të dashura, edhe gëzoni, të shqyr që kemi njëri tjetrin. Shqyr që kemi njëri tjetrin. Se më mirë se këtu në punë njëri tjetrin kemi çfarë. Jo, po nuk dua, më nuk dua, po ku të i qafe. Kisha bër numrin mbra. Sot duhet ishte dita e fundit që kjo duhet ishte këtu. Ja, i miri s'ka fat. S'kam. Nuk kam. Jo, e kisha për vete. Ti? E mira nuk ka fat do më dhëmë. A, tu t'ka pjell lopa shtri, po qa ti bëj unë? Duhet të duroj dhe një 15 ditë që më duket. Në, bëjgajrat. Dhe dhe zote që t'jen vetëm 15. Bëjgajrat, bëjgajrat. Po do bëjë, do bëjë. Se mund të shkoj dhe më keqë. Që nuk i ra një riu të nuk e hoqi. Kur thu? Për vetë shteje, ti më kërën dhe s'po të ishë dotë. I ra dhe ju, në Sauk. Ajo rruga që zbret nga dhe retrotullimi senatoriumit, poshtë. Selim Braja, si sot e mbaj mëndësi emër. Se kam kaluar dhe unë atje dhe më ka bërë përshtypja. Një rrugë, more, kaloj një një miku im la gjysmën e makinës atë, i filloj të ambledhi me pjesë. Mirë dhaqë. Shkojnë kolegët tanë se i thrasin, tonë ujrat e zeza. Thamë në rrugë, po dhe ujrat zeza, nuk ishte mos përputhja. Vajtëm, pam, nuk ishte dhaqë keshë. Jo, mund të kishte vajtur dhe më keshë. Robat vetëm ndruan këta, kusurin, unë mësuam, ta ndjekim. Këtu ndodhemi tek rruga Selim Braja në Sauk të Vjetër, miq. Këtu na kanë thirrur banorët e lagjes, të cilët kanë probleme nga më të ndryshmet. S'po kërkojmë as bukë, as ujë, as gjë, po kërkojmë thjesht kanalizimet. Kështu që çfarë ndo gjonat kryesore jetike. To kërkojmë asgjë më shumë. Para se të fillon të rruga, ka pasur probleme për ujërat e zeza? Asnjë lloj problemi, ka qenë gjitha stabilizuar në mënyrë, s'po them super perfekte, por 80% ka qenë shumë mirë. Me ndërtimin e rrugës u krijua edhe ky problem i ri. Me ndërtimin e rrugës u krijua problemi i ri. Nuk kena asnjë lloj rrugët do bëhen gjitha, po të paktën na japni zgjidhje neve. Nuk kena që mos bëhen rrugët, se rrugët duhet. Ju vazhdoni të jetoni këtu, kështu që siç e shihni ju vet, kjo është situata. Kanalizimet ishte pa dhe ju na mbyti era keqe ke shtëpia, nuk rrihet shtëpi, do të mirë tha para me që sredh do të më mbyll dyert dritare që mos vinë, mos gjejmë në rrugës, se në kjo është rruga që fëmijët tanë edhe ne motoritorët hym lagje, hym kësh për shtëpia tona. Mund ta shikoni edhe vetë që është skandaloze fare. Kjo në të ardhmen do ndërtohet rruga. Këtu kur bish shitet llogaritë bëhet lum, këtu çu fritet do ndërtohet. Sa kohë kanë këtë gjendje? Një vit. Një vit. Një vit fiks qysh kur filloi ndërtimi kësaj rruge, këtu është fiks siç e shef plohë. Këta e nuk e zeza, ja, betone këtu sivur, ne kalojmë bashkë me fëmijët. Mund të ma demonstroni të kaloni tani të putëm të shikëm të
Kjo që po shikoni miq është sot rruga ekzistuese. Problemet janë nga më të ndryshme. Shikojeni vetë se në çfarë gjendje është kjo rrugë. Përveç problemit të rrugës, këtu janë edhe ujrat e zeza të hapura në rrugë. Të gjitha këto që ju po shikoni janë ujra të zeza, të cilat para se të fillonte ndërtimi i rrugës nuk ishin në këtë gjendje. Edhe nga krahu tjetër është po një gjë. Ja ku duken. Përveç saj, janë në këto momente po shikojmë edhe plurin që shkaktohet nga rruga e cila po lidh Unazën me pjesën tjetër të Tiranës. Ishte situata në Sauku, ujri kishte marrë rrugës. Malet, po. Rrugës. Edhe ishte një uj që... Grupi xhirimit që atë ditë shkon të ndërmarja UKT. Ujësillës kanalizimin Tiranë. Tiranë. Siç duket, tash, kishte marrë shumë herë aty ku ishin edhe i bon tetë që këtyre. I thanë, lini i kërkes me shkrim. E lam këta. Edhe me shkrim, edhe me goj. Me këndim. Me gjitha format. Vjen sot. Cili është misteri kësaj rruge? Pse kjo rrugë qel gjithë banorët e zonës? Pse ujrat e zeza marrin anash rrugës? Pse? Zgjidhja e misterit. Këtu miq kemi përgjigjen e ujësisë kanalizimi në lidhje me rrugën Selim Brahja. Kthim përgjigje. Shoqëria UKT nuk arrijet të ndërtuar dhe në administrim në rrugën Selim Brahjash, Sauk të poshtëm. Banorët e vendosur në këtë zonë kanë shfrytzuar kanalet e drenazhimit të tokave të ndërtuara nga ish ndërmarrja bujësore për shkarkimin e ujrave të zeza të banesave të tyre. Tashmë këta kolektor drenazhimi janë dëmtuar si pasojë punimeve që po kryhen për ndërtimin e Unazës së Madhe të Tiranës, nga drejtoria e përgjithshme e rrugëve, e cila duhet të rregullojë atë që ka dëmtuar. Zona e Saugut, ashtu si dhe zonat të tjera periferike të Tiranës, në njësit 1, 2, 3 dhe të tjera, janë në studim nga ana jonë për rjet kanalizimin e ujrave të zeza dhe do të trajtohen me investime me fondet e studimit për mirësimi i kanalizimeve të Tiranës së Madhe në kuadër të kredis japoneze. Duke ju falenderuar për bashkëpunimin, drejtori përgjithshëm Fatbard Islamaj. Pra përgjigja UKT-së është kjo miq. Fajin e ka drejtoria e përgjithshme e rrugëve, e cila duhet të rregulloj dëmin që ka shkaktuar. Mi po, drejtoria e përgjithshme e rrugëve, ose këta që po bëjnë këtë rrugën, çlirimin e dytë të Shqipërisë, le të themi. Po. Se kështu quhet kombinati metalurgjik i Elbasanit. Dhe kjo rrugë që na çon Elbasan, ka ngel pak si përgjysëm. Pak si shumë. Shumë përgjysëm. E kemi plurin për ditë në hu. Që sos ushtrua rruga, s'bon tubat. Prit pra të marroj rrugën. Do prisin të ashtë i banorë, dresa të marroj rruga që të shtrojnë tubat që të bë... Se? Që të ishen ujrat e zeza? Se? Jo, kam frikë se do mësojnë shumë. E gjata, arova fillimin. Kam frikë se do mësojnë shumë e situatën. E pra, do fillojnë bidhën e i bimësia, do kryot një imaj idilik. Kur thua, bretkosat po do zhvillohet shumë. Po dhe ndojnë gjatë, se bretkosa nga bretkosa do vinë e imaj, se ne gjithë, kryot. E kuptoj, komplet e ekosistem tjetër. Do shta. Edhe mundet. Lumë kushtëroj të asho zonjë. Zonjë ose... Ose... Në mund t'jetë plakur, a i shumë të dhe se si mbetet gjë për zonjë. Po, mjë ma zonjë, zonjë gru do i thonë. Zonjë grua, po. Dalim një moment shumë të dhimshëm, po kur thejmë shumë i dhimshëm, ky është shumë i dhimshëm. Është një djalosh i ka kaluar të 20-tat, i cili ka një sëmundje që quhet hemofili.
pra është mos mpikse i gjaku. Nuk është ka që thjesht sa çduket, që thjesht çajë nuk të mpikset. Ka dhe komplikacionet e veta. Smundja bashkë me komplikacionet, atë sot e kanë lënë në një gjendje që nuk mund të ecë si gjithë të tjerët. Çfarë kërkon ky djalë? Të jetoj siç e lejon dhe na detyron ne të tjerët ligji. Të ketë një shkollë edhe një jetë të tjera. Çështja është që ai për shkak të smundjes nuk i ka ndjekur shkollën në kohën e dur, tani i thon ka kaluar mosha, nuk mund të shkosh në shkollë. Dhe nuk e pranojnë. Të ndjekim ankesën. Dritani kërkon të vazhdojë shkollën e mesme, por ka hasur në disa probleme regjistrimi. Më konkretisht, çfarë probleme shëndetësore ka spari Dritani ose çfarë probleme është mbër pengesë për regjistrimin e tij? Ja, i mosha që i ka kaluar mosha, sepse janë regjistruar në moshën 9 klasë parë, sepse ishte i paaftë për shkollë. Dhe domethën vunga hemofilia, është invalid. Biles është invalid i grupit parë, ka një 2 vjet sepse ka më në majt pothuajse ka jashtë funksionit. Dhe me patrice nuk ka ndryshë. Domethën mas i kaloi mosha, unë i drejtova drejtuesit se mora dorësit, po tani ka kaloi mosha, nuk në lejo ligji, nuk ka hapsi ligjore që të rrisohet në shkollë mesme në Sukth. Ka hapsi ligjore thashë që është invalid, sa jo. Nuk ka. Unë sa nuk gjenë kërkun, dhe lexoj gati 2 orë. Edhe në ligjin sa nuk i takon, sa se nuk ka hapsi ligjore kërkun të apë invalid. E kam shumë dëshirë të vërdej shkollën. Paktën të kemi punë të vogël të jetë dikush në jetë. Kështu i smur bëmë pengesë këtu në shtëpi, gjithë ditën në shtëpi mërzitëm kështu. Ndërko, shkolla e mesme, ku mësojnë ndoshta shokët, shoqet e tua, ku është, sa larg nga shtëpia jote? Është një 3 km, po dhe më thënë, dalë mund këtë të dera, merë fugone, më letë të shkolla. Së është problem, për të futë, më thënë, tjetë për të futur, mund, nuk është atë nëjë vështirësi e madhe. Pra deri aty ti e për balon, po, a deri aty është për balon, është shumë mirë, deri aty, se derë më derë është, së lëtëm shumë. Po, më në vend tjetër, së disë, së do mundëm do të. Sa vjeqë e ti të rritan, Dani? 20. Po një alternativ tjetër, si që janë për shumbull shkollat me kod pjeshme, korespondenca, po, diçka e tjilë, i ke menduar në njëherë? Ja, ka menduar, po, ata që kam gjithë më afer, dhe më thënë, janë shumë largë nga shjallë, dhe më thënë, është shumë largë. Nuk mund të bëdë detje. Dalë nga herë aty të rruga i shofë, këshu, për fiksim, se më është bërë shumë më rakë, së ta shi që të bëjmë, dalë aty rri pak e hi brenda. Shikon shokë dhe shokë? E, dalë aty shikoj pak e hi brenda. Sa të kalirë pak atë mërzitin, këshu që tjerë të vërdën e ju, aja unë jo, është... Së si më vjene, kam... I ke brenda, po? Po. Tani, këtu kam këto rezultate të mëdhen që i kam rrit nga klasa 3 deri në klasa 9. Dëftesat, po, dëftesat. Ka të shkëm njërë se qëfar në zënë, si ke qënë. Gjuha Shqipe, 8. Ledzimi letrar, 8. Po, ledzim notat përfundimtare. Gjuha e uaj anglisht, 8. Historia, 9. Pas ke qënë i mirë në historia, edhe geografi, më duket. Histori, geografi. Edukat shoqërore 10, edukim fizik 9, muzikor 7, mësim punën 9, edukim fizik 8. Kjo e cilës klasë është kjo deftesa? Klasës 5. Thirrja ime është të bëjt një thirrje ministrisë së arsimit, dhe që i këdorën zemërë edhe për mua, të vazhdoj, duhet të vazhdoj edhe unë shkollën si gjithë tjertë, po duhet të kem këtu afër, dhe më thënë që kushtet e mija ekonomike dhe plus shëndetësorë që më shqetësi më shumë, bënd të mundë që nuk mund të shkoj më larkë nga kjo shkolla që kam afër këtu në Sukth. Qëfar lyp kjo njeri? Të drejtën për të shkolluar, të drejtën për të qenë si gjithë të tjerët. Po qëfar ndot? Ligji shqiptar thot, nëse kalon moshën X, nuk mund të vazhdosh më shkollën e mesme. Pik muhabeti, arsimi para universitar. Djaloshi e ka kaluar këtë si moshë. Tani çfarë duhet bëj? Alternativa e vetme mbasi që mtuam në për kemi edhe këtu një kolegi i cili sapo mbaroi moshën 40 vjeçare, shkollën vitin e 4 gjimnazit, bile bërit në mbrëmje mature. U kujtuam ne. Part-time i tham ne që në kohën tonë që ishte shkolla natës. Mirë po, shkolla natës nga shtëpia e këtij djaloshi është sa Tiranë Vor. Pra, nga Sukthi
në Durrës, në Shkozet. Ne ndoqem e bëjmë mirë rrugën, çfarë duhet bëj? Ky djalosh nëse jepet mundësia fundfare se nuk është e thënë se tamë. Nuk është e thënë që të çfarë peripecish duhet heqë. Dritan. Tani do të nisemi dhe do të përshkruajmë rrugën për shkollë. Për në shkollë, për në Shkozet. Sa vështirë është? Që unë do bëj një rrugë nga këtë drejt shkolla. Që është shumë e vështirë për mua, po do e shohim gjithë, domethënë se sa mund të mund për ta bërë këtë. Këtu janë, domethënë, ashtu rruga kryesore që mund të pritën furgonat. Po, s'po kalon as furgona ose autobus. Kemi 15 minuta këtu, u lodha. Presim e pak. Shofim. Mos po vjen ai furgona sa autobus. Hear me grieving, lying on the floor. Whether I'm drunk or dead, I really ache to show. Për ju do t'alini në sukt? Këtë djalin? Po. E marë për herë pa legun. Në regull e që e shkollë. Faleminderit. Kemi zëruar në këto momente kilometrat, do ndjekim rrugën që do të përshkruaj Dritani, deri në Sukth në fakt momentalisht, pasaj do të ketë një pjesë të dytë të saj, nisemi. Pak me vështirësi të ky mbikalimi këtu. Që dalim krahun tjetër. Dalim nga krahu tjetër për hipën fugon tjetër. Lodhe? U lodhe më copa që të bëjmë të shikë. Këtëm. Ja tani për pak, mësuam se niset ky fugoni këtu. Po. Jemi pra në katër rrugëve të Shijakut, miqtë e larmë. Edhe këtu ka ndaluar fugoni. Si zbritëm mi lodhur, mi lodhur në rrugës. Ti e pjetëve që është rruga groba, ty. Mirë që s'patëm ngrëmë bukse, të në dilë të që kemi ngrëmë. Okay. Kjo është shkolla e mesme përgjithshme, Olsi Lasko. Po. Nga informacionet që ke ti, këtu mund të ndjekësh studimet dhe me kohë jo të plot? Po, këte e shikona vetë që është shumë largë, shumë vështirë. Nëse ti mbaron shkollën e mesme, çfarë dëshiron? Dëshiron të vazhdosh më tej studimet e larta dhe për çfarë? Po, dëshiron për avokat, kam pas të ëndër që i vogël. Ëndrat vazhdojnë pavarësisht mundësive ose jo fizike. Ëndra me afat shkurtër është mbrojtë të mesmen. Imagjinoni duhet bëj 13 km vajtje dhe 13 km ardhje, 26 km në rrugët e rrezikshme shqiptare. Ky djalosh që ka dhe një problem shëndetësor që është hemofilia. Pra, qoftë një gërvishtur, këtij mbase nuk i pushon hemoragjia. Imagjinoni në kushte tjera. Kjo është situata. Ne shkuam tek Ministria e Arsimit, sot zonja ministre kishte impenjime, na premtuan që shumë shpejt do të na japin përgjigje, shpresoj që ta kemi nesër, nuk duam një përgjigje,
duam një zgjidhje. Apo jo? Kjo do ishte përgjigja më e mirë. Mirë, ne kemi përfunduar me alarmin të nderuar miq, tani le të mësojmë pak se ç'do të kemi në lajmet e orës 20. Jonit, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Anja, mirëmbrëma Armir. Do të flasim sot për një pjesë të zhvillimeve më kryesore të ditës, të cilat do të nisin me Asamblenë e Këshillit të Evropës që ka dhënë bekimin për zgjedhjen e 23 për zgjedhjet e 23 qershorit në raportin përfundimtar pas këtyre zgjedhjeve, duke rekomanduar njëkohësisht edhe ndryshimin e ligjisë zgjedhore bazuar në problemet që dolën nga procesi i fundit elektoral dhe në një konsultë njëkohësisht me Komisionin e Venecias. Ambasadoria e Francës në Tiranë ndërkohë, duke ju referuar debatit fundit politik, ka kërkuar nga qeveria të shpjegojë arsyet se pse në datën 1 tetor nuk mund të zbatohet ligji për nënpunësin civil. Sipas Christine Moreau, mund të ketë ndryshime në administratë, por ato nuk duhet të jenë radikale. Ambasadori amerikan Alexander Arvizu ka bashkuar Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, përfaqësues të dyja partive kanë marrë pjesë në ceremoninë nder të ambasadorit zhvilluar në Elbasan, ku ai është shpallur qytetar nderi i këtij qyteti. Do të ecim me teme të tjera ngjarje, emërimet e reja në kryetal petroli dhe të keshit kanë shkaktuar debatin e radhës midis qeverisë dhe opozitës. Partia Demokratike ka deklaruar se Rama ia dorëzoi naftën planit të tij. Prokuroria greke, ndërkohë sa i përket zhvillimeve nga rajoni, ka deklaruar se Agimi Art kryente rekrutimet e aktivistëve njësoj si në një ushtri të organizuar. Agimi Art ka përzgjedhur persona me njohuri për artin luftarak, të cilës stërvite në zona të ndryshme të Greqisë, ka deklaruar prokuroria pas arrestimit të pjesës më të madhe të eksponentëve të kësaj organizate. Këto janë disa nga ngjarjet më kryesore, më shumë do të keni mundësi të mësoni pas pak minutash në orën 20. Edicionin qendror të lajmeve përfshi dhe intervistën e mbrëmjes, kolegu Patrik Sadikaj sot do të ketë ftuar Aldo Bumçin, deputetin e Partisë Demokratike. Faleminderit Jonit. Faleminderit ju. Erdhi dëshira për të pirë ujë apo? Po më u thava. Kur s'ke faj. Radiatori. Mirë, të nderuar miq, për çdo problem që keni dhe doni të na e besoni, dërgoni një SMS në 069 20 00031 ose një email në alarm@oravisnews.com. S'ke pse bën presion? Kur pi ujë as gjarpësh të ngacmon, ha. Dhe apo numra. Sikurse mund më shkruani një letër dhe ta postoni në adresën në rrugë Aleksandër Mesiu, ishkin në studio për televizionin Ora News, redaksin e emisionit Alarm mund të vini dhe vet. Ju kujtoj që ritransmetimi i kësaj puntate është sonte në Channel 1 në orën 20, sikurse mund të ndiqni cilën do nga puntatat e transmetuara tani më tek adresa e internetit www.oranews.tv. Takimi radhës është nesër në orën 19:00, kalofshi mbrëmje sa më të këndshme, një ditë pasuese akoma më të mirë. Ma, ne të mirë. Natë mirë.